Hakerat që kanë sulmuar institucionet shqiptare kohët e fundit kanë bërë me dije se duan të ofrojnë 800 GB të dhënave të shqiptarëve për vetëm 900 euro. Hakerat e njohur kanë djerë në shqitje të dhënat e serverave që ata disponojmë, kujtojmë që së fundmi ata goditën edhe sistemin Teams në përdoganë. Gjatë muajit korrik, ata sulmuan administratën dhe ministrit duke bërë publike komunikimet përmes e-maileve. Kujtojmë që pak ditë më parë kryeministri Rama, lidhur me këtë sulm, ndërpreu marrëdhënie diplomatike me Iranin, pasi sipas hetimeve të agjensive shqiptare dhe atyre partnere, rezultoi se hakerat mbështeteshin drejt për drejt me Iranin. Pas një kohe të shkurtër, hakerat ashtu siç edhe paralajmëruan nisjen hakmarrjen. Mbrëmjen e së premtes dhe gjatë ditës së shtunë, sistemi Teams në të gjithë pikat kufitare të Shqipërisë ishte jashtë sistemi. Edhe pse qeveria shqiptare pohoi se gjithçka është nën kontroll dhe se çdo sulm është mbrapsur, hakerat kanë nxjerrë në shitje të dhënat që janë marrë nga sistemet që hakeruan në Shqipëri. Tashmë sekretet e Shqipërisë mund të blihen fare lehtë në treg dhe pagesa për blerjen e të dhënave bëhet përmes parasë elektronike Bitcoin, që do të jetë e pamundur për të kuptuar se ku po shkojnë këto para.